kjo është më sakt. Ka një agresion. Ato jeni ju në të njëjtën linjë me Partinë Demokratike, qoftë për një ndryshim kursi në parlament, por edhe për protesta në rrugë. Besoj keni dëgjuar zotin Berisha njoftimin që ka bërë për mediat. Ne jemi në një linjë për rikthimin e gjithë të drejtave kushtetuese të opozitës parlament, në mënyrë që parlamenti të ushtrojë funksionet e tij kryesor si garant i Republikës Parlamentare, e cila praktikisht është azgjësuar në kolonat e saj. Dhe ne jemi në një linjë me Partinë Demokratike, me çdo faktor opozitar dhe demokratik në vend që është për rikthimin e vendit në shinat kushtetuese, për rikthimin e vendit dhe të shtetit në parimet e shkallmuara të kontrollit edhe të balancës, që nuk mund të ndodhi pa vetë rolin që duhet të marë opozita, një rol që është dobësuar për shkak të agresionit të qeverisë, për shkak të mobilizimit shtetëror për të azgjësuar opozitën dhe për të azgjësuar në të mënyrë llogaridhënie. Zoti Meta, ju thoni që jeni në një linjë me Partinë Demokratike, atë Partinë Demokratike që drejtohet nga Sali Berisha. Për të gjitha ato çështje që unë thash, po. Po. Ish-kryeministri Sali Berisha nuk e ka përjashtuar faktin që mund shkohet ndoshta edhe drejt një greve urie si një masë ekstreme. Do i bashkohet Partia e Lirisë, nisur nga fakti që ju e keni edhe një eksperiencë me grevat e urisë në parlament. Mendoj që ka qenë një grevë urie pikërisht për ndryshimet kushtetuese, të cilat çmontuan pikërisht parimin e kontrollit dhe të balancës në parlament dhe i dhanë goditje të fortë parlamentarizmit. Dhe sot jemi këtu ku jemi. Ne do të jemi në bashkëpunim, në koordinim me Partinë Demokratike dhe me gjithë faktorët e tjerë që duan një opozitë të fortë në shërbim të demokracisë, në kontribut të rivendosjes së llogaridhënies dhe të transparencës dhe të mbrojtjes së interesit publik, edhe për këtë gjë do të bëjmë çka që është e domosdoshme. Anesi Barame me nga 2CNN. Zoti Meta, ditën e djeshme, Monika Kryemadhi në përfundim të seancës parlamentare deklaroi se pret që të thirret nga SPAK për disa çështje ku përmendi lobimin, por edhe operacionet plastike. Çfarë di Monika Kryemadhi më shumë se ju që pret të thirret nga SPAK-u? Ja, sa ishtë këthyre këshu në rutinë e punë. Të dini që s'ka, nuk ka nëjë person në Shqipëri që të ketë shumë çështje, më shumë dosje, më shumë të dhëna se sa ajo atje, kështu që normale do të ishte, po. Dimeta në fjalën tuaj.